të plotësoj edhe pak pjesën e zotit Sugojeva. Është fati mirë që Unionit turizmi në Kosovë është në rritje edhe në bazë statistikave se cili muaj i viti 2025 ka shënu rritje. Viti fundit ishte statistikat e nëntorit ku kemi 2.7% rritje të numrit të vizitorëve, por çka është shumë e rëndësishme në Kosovë kemi edhe rritje të netqëndrimeve, ku për muajin nëntor kemi dikon rreth 2.1% rritje të netqëndrimeve. Pra vizitorët po qëndrojnë më gjatë se sa kanë qëndruar vitet e kaluara dhe kjo është shumë e rëndësishme. Nëse ne krahasojmë në pjesën kalkulojmë në pjesën bugjetore, ne vizitor mesatarisht shpenzon dikon rreth 150 euro brenda 24 orëve dhe kjo llogaritet sa më shumë që qëndrojnë turistë në Kosovë, konsiderohet që shpenzojnë rreth 150 euro dhe është më mirë në rand parë për bizneset, pastaj për vetë shtetet. Kosova ka potenciale të jashtëzakonshme sa i përket pjesës së turizmit. Tek pjesa e turizmit dimror, ne kemi mjaft hapësira rekreative, por mund të themi që nuk kemi duke i shfrytzuar atë sa duhet. Nëse llogaritim pjesën e Brezovicës, unë mendoj që kemi dikon rreth 25% që ne shfrytëzojmë potencialet e Brezovicës duke pasur parasysh potencialet të cilat i ka ajo zonë dhe pjesa tjetër nuk shfrytëzohet. Në Brezovicë duhet funksionojë